Trajnues, ushtarak vendas, por edhe vullnetar të mbritur nga jashtë kufive për t'u bashkuar brigadës ndërkombëtare të forcave ukrainase, të kërkuar nga presidenti Volodymyr Zelensky që prej orëve të para të betejës. Në qendrën ndërkombëtare të paqes dhe sigurisë, të njohur ndryshe si poligoni Javoriv, fliteshin disa gjuhë të huaja përpara se 30 raketa ruse të shkatronin gjithçka. Një prej detyrave të bazës ishte të mësoi rekrutëve të rinj se si të përdornin raketa hedhset kundër avionëve rus. Një qendër stërvitore nga ku kalonin të rinjt përpara nisjes drejt frontit në lindje apo drejt Kievit. Fillimisht zëdhënësi i Ministrisë Ukrainase të Mbrojtjes, Markian Lubkivski, nuk e konfirmoi që të kishte edhe të huaj mes viktimave në poligonin e shënjestruar prej forcave të Moskës, por me kalimin e orëve u bë e qartë se aty nuk ka pasur vetëm Ukrainas. Në fakt, Javoriv ishte kthyer në pikën ku mblidheshin vullnetar nga e gjithë bota për të ndihmuar Ukrainën, nga SBA-ja, Europa e deri te Australia. Sipas mediave holandeze, një numër i paspecifikuar vullnetarësh nga Holanda kanë mbetur të plagosur nga ky sulm. Këtë e konfirmoi për të përditshmen holandeze De Telegraf, koordinatori i grupit të milicëve vullnetar Gert Snitzeler. Gjithmonë, sipas De Telegraf, nga kjo qendër kishte kaluar dhe veterania e luftës së Kosovës Joyce Koster. Moska thot se ushtria e saj vrau 180 mercenar të huaj në këtë sulm. Megjithatë, mendohet se kjo shifër është fryrë shumë nga rusët, pasi ukrainasit flasin për 35 viktima.